Çka me thonë, krejt njerëz të mirë. Tani kum marrë çikën, jam gjitë katin e tretë, kum lënë, se nise jam e kajt, e ja kum ndru dhe pesha se gjak, po më nisë së ta zdi, po ndo të vetja si në për filma, qysh, që kum përjetu në atë moment kur u kry masakrën që e kanë bo ata, ma zaval kum pa se ku jena hitu, na se ku na di që ndodh, se ku jena hinat na kanë gju një bume me gaz, a jena ka fillim me hersi, unë 3 vjet, 3 ditë, do me thonë falë, s'kum një për veshve. Edhe i kum por me dërkon qatë nafti, të në shuke poshtë vrellës, që ku po është shtëpia tash e masakrës.